Kanë rësë merë një pjesë në këtë event transition. Du të falenderoj gjithë se cilin për jush. Së pari du të përshëndes ministren edhe drejtuesin e qarkut, cila është ministre sipërmarrjes, prefektin e qarkut Shkodër, dhe me të vërtetë është një drejtuese vendimtare, kështu që një mirë që kena një prefekt të mirë dhe korrekte. Mikun tim dhe biznesmenin dhe kryetarin e bashkisë Vaudenjës, që edhe ky dje hapi ditën e turizmit lisenor, apo se di se si ja ka pas vendos emrin dje. Por që me thonë drejten, boni dhe realizoj një aktivitet shumë bukur për banorët të Vërnesë që ishin pranishëm. Me gjithë bashkëshortën e përshëndes. Zoti Ilmi Lakti, kryetarin e qarkut, kryetarin e këshillit të bashkiak, njëkohësisht edhe të gjithë drejtoreshat e drejtorat që janë të qarkut Shkodrës, njëkohësisht edhe të drejtorët e mbretërisë madhe që varen nga bashkia po edhe nga pushteti qendror. Realisht du të falenderoj çdo banor, sepse është i vetmi zonë në Shqipëri si çdo turist, qoftë venas apo qoftë i huaj, hyn dhe del pa e plaçkit apo pa e fyer apo pa sha askush më cilë. Kjo është një gjë për mua shumë e rëndësishme. Vim nga Shkoda që ishte shumë zet, dhe ku ka ma bukur, vetëm këtë knajsi ta jep vetëm qarku i Shkodës. Dje ishim liqen dhe hapën sezonin, sot jemi këtu në Malci, nesër do jemi në Dejt, që që gjithë cili prej nesh është shumë e fat që ka lenë këtë vend bekum. Kemi me fat që kemi edhe ministrin që mundet me mështet shumë nisma, shumë biznese, për me zhvillu këtë bukuri dhe për me shpalos këtë bukuri. Prandaj të gjithë së bashku të shijojmë këtë ambient dhe këtë atmosferë të gëzume. Që që faleminderit Besi. Por para se të ikë nga skena, do të bëj një pyetje, është pak e sikletshme, po do ta bëj. A është më bukur Shkodra apo Malësia e Madhe? Unë jam prefekte e qarkut Shkodër, që do të thotë për mua është e bukur Puka, për mua është e bukur Vavdejsi, për mua shumë i bukur Malësia Madhe, për mua e bukur e Shkodave, të gjithë së bashku, pra me quemi qarku i Shkodër, sepse kemi këto mrekullim. Shumë kënaqësi me ardhë në Malësi, sepse si që kryetari i CEKU, është vërtet emocion që kur dikur me si përmarës nga zona diskutonim vizionet e andrat e tyne dhe kursimet e vite pune, kryesisht në emigracion për edhe në Shqipni, vinin me vizione shumë të mëdha për një vend i cili relativisht është i ri edhe në konceptin e të bamun i turizëm. Dhe kërkonin fondet mëdha, sepse mështetja edhe e këtyne fondeve qeveri plus bashkimi Europian shkon deri në 2 milion euro për projekt, emocionohesha njësoj si ato, kur shifja çfarë projektesh nesër pas nesër do të mund të realizoni Malësi të Madhe. Dhe jo shumë kilometra mbrapa, në agroturizmin për shembull, që sot ka zona e Malësisë, më kujtohet si tani takimi i parë me investitorin, dhe ku është sot? Dhe e shoh me shumë kënaqësi hap mas hapi, ndërtesë me ndërtesë, cop mas copë projektit që ka implementu, dhe ja them gjithmonë, ju jeni pronar të tyre, po faktikisht kja është e tonë veni. Edhe realisht, njëhem e besoj që edhe ju njëheni që edhe kërësor që kina në shpinë, edhe qëfar ka Malësia, edhe ato shpite bukre në Vërmosh, e me radhë dhe me radhë dhe me radhë, janë edhe tonat, sepse krenohena edhe na një loj, edhe na kur thona hajdinin Malësi, se kemi këtë, kemi atë, filloj me nëmrojmë atë që nuk po i përsëris edhe njëherë, liqenin, lumin, malin, me radhë, me radhë, me radhë, me radhë, por... E keni offer, e keni prapë qarë kur Shkodrë u kapë edhe ju, Velipoja është po që ju jasaj Shkodrës, por në fund të ditës, kjo është një krenari dhe një pasuri e përbashkët. Dhe du mundal pikrisht të të mundësit që sot ofron qeveria për si përmarrjen, duke viju nga fondet që fatmirësisht për herë të parë, qeveria vetë po i administrën në përmjet Ministri Qytetit për mbrojtjen e si përmarrjes, fondet për start-upet. Në Malësi të Madhe ka shumë, po shumë të ri, me idena që janë krejt jashtë kornizave. Me ide që kanë transformu dhe industri të tëra, industri për shumë që sot ma në firmë, është industria e bimve medicinale, është Malësia Madhe, është bëta shma marë komtare.
dhe inkurajoj që duke nisë nga thirrja që është e hapur tek ministria që unë përfaqësoj deri në datën 5 qershor, ku mund të aplikoni edhe me përfitu fonde deri në 5 milion lekë të reja, apo ku mund të aplikojnë edhe lehtësuesit, ku kryetari bashkisë ka qenë në mos, nuk po them ndër të parët, po jam e bindur që i pari që më ka ardhë, sa po kaloj vendimi i qeverisë, më tha do hapësh dhe ti fonde, çfarë do na japësh ne në malësi. Dhe e ndajmë të ditë njëjtin vizion që qeveria jep, po duhen patjetër dhe aplikime të mira. Edhe sezon sa më të marr, e fitosh sa më shumë lekë.